Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahun e falenderojmë dhe vetëm nga i fali dhe ndihmë kërkojmë. Të ndërshëm vëllezër, duke pas parasysh që tema diet që e patëm për ibtilan dhe sprovën, ndoshta ta lidhe me disa sprova dhe probleme të mëdha dhe fitne të mëdha që kanë ndodhur brenda muslimanëve, edhe atë fillimisht pas vdekjes së pejgamberit alayhis salam, një herë fitne e parë, problemi i parë që kanë ndodhur kur janë tubuar ata ansarët e Medinës me caktuar halife. Prej tyre, dirisa kanë shku pas të Ebu Bekri, Omejre, disa sahabe tjerë, muhajgjirët e Mekës dhe janë marrë vesh me caktu Ebu Bekri, radhiallahu anhu, khalife. Dhe me thonë, kjo ka qenë një sprov se kush e meriton dhe si do ta caktojmë khalifën. Duke mos u thellu, ta qështje se vetëm për këtë qështje, për problemin e zgjedhës o Ebu Bekrit Khalife, do më thonë duhet me bëjt një ligjerat, se është historie e bëllshme. Bile jo një apo djetarët e mdhej kanë full edhe kanë shkrit libra për këtë qështi. Problemi i ditë dhe fitne e ditë, ose sprove e ditë që kanë dohë mrenda muslimanve, kanë qenë horubë rridda, ta beteja të renegatëve që me njëherë pas dekët, për mësëllëm ata e kanë mohu dhanjën e zekjatit, ose e kanë mohu zekjatin edhe kështu kanë thonë, po si ka vdekë për e mështam, dhe me thonë nuk në takon dhe tash me dhonë zekjatë. Se mus me dhonë edhe me mohu zekjatën janë di qështje të ndryshme. Të ne kemi musliman që nuk e apin zekjatë, mirë po nuk dhe me thonë që kanë dalë nga feja. Ama me mohu zekjatën dhe dhonjën e zekjatët, me mohu dhe me thonë me automatizëm një kusht fejës islam e mahan, a muslimani për me qenë, musliman duhet 5 kushtet islamit t'i pranon. Pa marë parasisht tash a i ban as i ban. A i qonë vend apo si qonë vend. Dhe në këtë rast Omeri radiallahu anhu ka intervenu pak të Ebu Bekri që mustin luft, mirë po Ebu Bekri ka qenë shumë i rept këtë qështje dhe ka thonë dhe të luftoj të gjitha ta që e mohojnë dhanjën e zekjatit. Më dhe në kjo fitnja e dit, fitnja me madhe që ka ndodhë mbrenda muslimanve, po para kësaj që dhe të hita është të përmendu, është edhe ka ndalë disa pejgamber që kanë pretendu që janë pejgamber sikur Musejlemi tul Kedhab. Musejlemi i cili ka thonë unë jam pejgamber, a ne të gjithë e dim që pas Muhammed Islam nuk ka pejgamber. A e nuk është fitne vogël. Do me thonë, me vite, 2-3 vite kanë luftu kundra fitnegjive që kanë pretendu që janë pejgamber. Bile edhe një gruaje ka pretendu që edhe jo është pejgamber dhe ka vahj. Edhe këtë problem, këtë sprove dhe kanë te kalu musliman, deri se ka sprova më e madhe, dhe më thonë që është vdrasja e Othmanit radiallahu anhu. Këtu ka shumë shkaqe e kanë sjell deri të një lloj kriengritje të quaj, që kanë ndodhë nga shumë qytete, Kufe, është në Irak, Basra është në Irak, Shami ka qenë në udhëheqjen e muslimanëve dhe Egjipti. Mirë po tash shumë më lehtë është këta vende me udhëheq, në atë kohë ka qenë shumë më rëndë. Itisalat, do më thonë se lidhët kanë qenë shumë më dopta se tash, po shumë tash me një telefon e krinë edhe e urdhërin, ose bënë ose mos e bënë. Mirë po në atë kohë është dashë me mujë, me shku dhe marë për me e dërgu një letër ose me marë një informat. Të ndërshëm dhe se këtë rolin kryesor për rasin Othmanit e ka luajtur Abdullah ibn Sebe el-Jehudi, a i ka qenë nga Jemeni, e ka pranu islamin, mirë po e ka pas atë munafiklokin e vetë, atë diftyrsin e vetë dhe i ka organizu ose i ka riorganizu muslimanën nga shumë vende dhe shumë troje për me ja bo një problem Othmanit radiallahu anhu i cili ka qenë prej njerëzëve të zgjedhur prej këtë botë për në gjennet. Më thonë tash kur flasim për Othmanin e i ka të gjithat mirat, por edhe në këtë rast nuk ka pas në një gabim, por po se njerëzit kur ndodhe fitnja në dje të regun që miret vesht i keqi dhe i mire. Në këtë rast Othmanit ka qenë khalife, atjet kanë dosht me shkarku, pëse e kanë akuzu për shembol për politikë financiare të gabuar. Kanë thonë të financat i keqë përdor dhe
njerëzive të familjes që i ke ju e mundësi me marë toka e me punu toka e tjerëve nuk ju e. Dhe më thonë një prej akuzave. Pastaj, kufe në Egjipt, në Sham, unë i kam këtu, vetë të t'i përmendi, për shembull, Omer radiallahu anhu këta njerëz i ka caktuar në disa qytete. Për shembull, Mekke ka qenë vali Nafi ibn Abdul Harith al-Khuzai. Në Mekke. Në Taif, Sufjan ibn Abdullah al-Thaqafi. Në Sanaa, kre qyteti Jemenit, ka qenë Ja'la ibn Munije. El-Mughira ibn Shu'be ka qenë Kufe. Ebu Musa al-Ashari ka qenë Basra. Për shembull, Amr ibn As ka qenë në Egjipt, Umayr ibn Sa'd në Homs, në Damask ke pas Muavi ibn Ebi Sufjan, edhe Uthman ibn Ebi al-As, e Thaqafi ka qenë Bahrein. Bahrein e një shtet i vogël, që ka qenë ishull, mirë për Saudia me intervenimin financiare, ndërtoja turën e gjatë 25 km dhe e ka bu gëtë ishull. Dhe me thonë Bahrein e tash lidhët me Saudin. Edhe Abdulrahman ibn Alqame në Palestinë. Këto kanë qenë valit që i ka caktu Omeri radiallahu anhu dhe i ka dhonë urdhër Othmanit, ka thonë se Hazreti Omeri e ka pregadit caktimin e Othmanit khalife. Edhe ka thonë, ai që vjen khalife, kisha pas dëshirë këta njerës mos t'i ndronë, bile një vjetë. Që ja ka marrë menja që ka me ndohë fitnë. Othmani radiallahu anhu një vjetë nuk i ndronë, pastaj të pari njeri që shkarkon, ka qenë Amr ibn As, nga Egjipti. E ka shkarku atë, e ka ngarku dika tjetër. Ta shnukoj qëllimi me të regu emra dhe mbe emra, mos t'i lodhi me emra. Pastaj, në Basra, Ebu Musa al-Ashari. Ebu Musa al-Ashari edhe atë e shkarkon. Edhe atë tjetërin që e sjell, ata njerëzit nuk e dunë. Në Basra nuk e dunë. Do më dhonë, lindë një fitnë e madhe, pse mi shkarku, pse mi ngarku, në këtë se dumë, këtë e dumë. Ndërsa Muavije nuk e aprek se, edhe disa tjerë nuk i ka ndru, për posë se në Basra dhe edhe në Egjipt. Amr ibn Asi, për shembull, ka shliru Egjiptin. Amr ibn Asi ka qenë komandant kur e kanë shliru Egjiptin. A kur flasim për Egjiptin, flasim për një vend shumë të madh. Gjeografikisht, shumë vendi i madh, edhe pse në atë kohë nuk kanë qenë 80 milion. Fitnën pastaj e ka sjell kundër Othmanit edhe shlirimi shumë vendeve. Për shembull, kur ka qenë vetëm Mekja, Medinja, Taifi e disa vende që janë arab. Vetëm arab. Mirë po, kërë e kanë shliru, për shemë dhe Persit, dhe me thonë, automatizëm një kom biri që nuk e di gjuhën arabe dhe nuk ka mundësi e me kuptu fejnë si kur arabi. Për shemë dhe cëllë e kuptonë në hamdilojnë më mirë, arabi a ne. Hajde ne që e dim ka pak, pa ata populli kretë, shqiptarët, e kuptonë në hamdilojnë kreta, si kuptonë. A arabët edhe krishtertë, e kuptonë kretë, si arabi a ne, atë gjuhë i kanë. Dhe më thonë me pranimin e fes nga persianët, unë e di, kam lezu dhe për gjithë e di që Ebu Hanifja, ma dhoni, ju kishtë dhoni një fetfa që 6 mujë, kërë ka pranu një popull të ikun fejë në islami, që 6 mujë, alhamdulillah, të këndojnë një gjuhën e vetë, vëqë namazin më stalonë. Në kuptonë që fa rëndësi i ka dhonë, vëqë namazin më stalonë, fale deri, pastaj deri sa ta mësoni. Pastaj kanë hi turkët, në atë kohë, turkë, në fejë. Pastaj kanë hi berberët. Ka pos berber në Egjipt edhe minja në kufimi Libisë. Kur themi në Egjipti, dhe më thoni, vjen Afrika veriore, Libia, Tunisi, deri dikun. Dhe më thoni, tash, persianit i kej si kom, e kam pronu fejnë, i kej turkët. Edhe ka pos disa romak, që e kam pos atë vend, sigur Shamin, Maheret, edhe ata, dikush për e tyre e ka pranu islamin. Edhe si cili me kulturën e vetë, si cili me civilizimin e vetë dhe me gjuhën e vetë, kanë kontribu për një lloj fitne ose problem kundër Othmanit radiallahu anhu. Këto mos t'i harojmë edhe koptët. Koptët janë krishterët e Egjiptit.
Koptët janë një, prej 80 milionëve në Egjipt janë 80 milionë koptë, apo janë shumë të organizuar dhe shumë të fortë. Por shumë më taqë para 2 ditëve, me 6-tin, sot që farë datë imi me 10, para 4 ditëve, kure i kishin këta ortodoksët atë festën e tyre fetare, edhe për shumë kryetari i Egjiptit, kër shkonte muslimant, shumë i repta kër i fletë muslimanve, hoxalarve, ushtarve, a ka shkua që në kishë dhe ka voj but, shumë i but, ndaj kopteve. Në nuk jemi prej tyre që mendojmë që duhet me qeni rep dhe krishterve dhe ode me shajtë se me lefdru, jo. Po pse ti me qeni me ndryshu, dhe me thonë, s'ke lo njësoj, sikur ma ta dhe ma ta. Si dhe qoftë tërë ata problemet që kanë sjell deri te fitnja, përstur një problem tjetër, se në kohën e Bubekrit kanë fillu me shkrimin e Kur'anit, një ekzemplar, një libër, një mushaf e kanë bon. Mirë po, Othmani radiallahu e ka vendosë prej një mi bo 5, që mi shpërnda një në Kufe, një në Basra, një në Damas, një në Egjipt. Edhe këtu ka linjë një ide shumë negative se si pas cilës gjuhë arabe, asoj kureshite, asoj gjuhës arabe në Basra që flitet dhe ledzota, si pas asoj gjuhës arabe në Egjipt këna me ledzota. Edhe në këtu ka, dirisa ata fit në Egjipt, kanë thonë që Othmani po do në me ndryshu diçka në Kur'an. Më thonë më në fitë. Edhe këtu fitnën e ka rolin jo kryesor, primar, sekundar e kanë lujtë edhe njerëzit që kanë qenë munafik. E kanë pranu islamin, po e ka të regu islamin. Kështu ama mrenda e ka pasat kufrin, munafik lëkin, sikur disa musliman të Egjiptit dhe disa musliman të Irakit. Asa për informat në Irak, shumë dajma fitnë e ka pasë. Sikur tash në Irak, interesant, se cilë njeri që ka shkuat jo është balafaqu me këta problem. Të ndërë që më dhezër, pastaj, unë e dashta me të reguat se si ka ndodh vrasja Othmanit, anë shumë e punë e dhimë shme, si historia ndë njëherë, sa është për ne është kundra ne është, mirë po nga historia mëson njëri ju. Historia është e që ka ndodh. Jo ajo që nësot, edhe ka me ndodhë nëjse nuk e dibne, mirë po e që ka ndodhë, djetarët historisë kanë thonë ajo historia. Edhe duhet me të bu atë që ka ndodhë si të vërtet, jo, me shtu dhe me paksu. Ne kemi vende që bëjnë historisë si pas dëshirës të tyre. Apo nuk është ajo, si pas 1.000 vjetëve, 2.000 vjetëve, do delë që s'ka qenë e vërtet. Këta kur janë të bu, prej Kufe, prej Basra, prej Shamit, prej Egjiptit, ka nërë në Medine, se në Medine ka qenë baza e Khilafetës, krej qyteti Khilafetës, ka qenë Medinja. Mirë po, Othmani radiallahu anhu nuk ka insistu me mbrojt vetën. Nuk ka insistu me mbrojt vetën, dhe pse sahabët e mdhej s'kan qenë në Medine. Sahabët e mdhej ka qenë jashtë, me obligime. E kanë mbrojt Hasani, Huseni, Abdullah ibn Omer, Abdullah ibn Amr ibn As, e disa prej sahabëve, gjemte sahabëve kanë mbrojt, edhe i kanë thonë, Othmanit radiallahu anhu, që ne kemi obligim me të mbrojt, edhe me luftu ndaj atyre, që po duan me ta bëjnë një problem. Azhet Othmani ka thonë, jo, se dietarë thonë, o një hadith sahih. Thot për nga meri sallallahu aleyhi vësallem, kër u ka dridh Uhudi, kodra Uhudit u ka dridh. Edhe për nga mësami thot, ja Uhud, mos u dridh, se në ti që ndron një për nga merë, një siddiq edhe dy shahida. Ata dy shahidat ka qenë njëri për tire Omeri, radiallahu anhu, i diti ka qenë Othmani, radiallahu anhu. Dhe më thonë, Othmani e ka ditë se e ka me ra shehit. Omeri e vajkë, radiallahu, ka ra shehit, më thonë, e dini që i kanë bëhatë në tanë gjemi. Dhe ata kanë hi, i pari njeri që ka hi në shtëpinë e Othmanit, radiallahu anhu, është se shumë e imë në kamë, Sha'le ibn Nar. Sha'le ibn Nar. Ose Elkenane ibn Bishr et Tejibi. Që s'kan qenë me dinis, këtë kanarë prej Basra, Kufës. Ki ka qenë kryja e fitness.
kryetari i fitness ai do e di do një herë do njëri hyr as shejtanët mesi shkon mend se ato mendima i ka. Po di valloj po ti ki njerë që shumë keq mendon do di. Interesant. Më vë shejtanin në blizë valla mos më ka shkuar më një. A ti shkon. E di shumë problemo kjo di. Valla ti kur ballafaqohesh me një njerëz që nuk di me mendu mirë vetë çka është problem. Ki ka qenë prej tyre që e ka kall, e ka ndes, e derën e shtëpisë Othmanit radiallahu anhu dhe ka hi me disa njerëz tjerë. Edhe këti i kanë thonë El Mautul Eswet, e një në ka pas vdekje e zesë. Thot, e ka furë Othmanit radiallahu anhu. Ose dhe Othmanit s'ka reagu. E ka furë edhe atë fort, atë fort sa që i ka ratë fiktë. Edhe kanë mendu që e kanë vra, edhe kanë janë lërgu. Pastaj, El Kenani i bën i bishër qatë ditën që e përmend, dhe a i pastaj ka hi. E ka marrë shpatën, edhe i ka razet ju e thmanit. Edhe e ka prej dorën. E ka prej dorën një nëndorë e zetë ju e thmanit, radiallahu anhu. Pastaj, zetë ju e thmanit, ka thonë, bismillah, të vëkel të alallah. E ka lutë Allahun Gjeleshanu që ta falë atë dhe ti falë musliman se shumë problemat të shumë zdi si ti him kësoj teme pak ma interesantë. Në shumë problem kër falë ti për di grupet muslimanve që fritën dhe më të vetë edhe. Edhe të ashtë kujtë kemi adhonë pozitën që e ka posë drejtë, kujtë kemi thonë që e ka posë gabim. Në këtë rrasë në të gjithë e dimë më argumentet të hlusonete dhe pse shijat kërë e interpretojnë të cështje e interpretojnë mandrisha dhe sa ta zërët e thmonin e kanë qafirat a sedun thonë mirë e ka se ja ka zonë vejnë Aliut radiallahu anhu. Si do qoftë? Këtu, kur ka, i ka ra një herë në shpat ka hi gruaja e Othmanit radiallahu anhu me emnin Naile dhe ka dosh të ndihmon burin e vetë edhe kanë dhejtë dorën, a i kërë ka dosë mirë anë shpartë, ja ka prej, gjishtë ato edhe një pjesë dorës. Edhe pastaj, ajo largohet, hinë një tjetër, njërë, Saudan ibn Hamran, edhe ajo me shpatë, edhe nëntë herë e godetë, Othmanin, radiallahu, nëntë herë. Edhe kështu i thotë, prej nëntë herëve, tre herë i kej për azotë, a gjashtë herë i kej, për diçka që ka unë e kam shpirt. E di qëfar Allah lem farinati ka pas, e qëfar... E di njëri ju kur e hum, kur saj, asë Allah s'ka për, asë për nga mërë, asë kamp, asë fej, asë familja, a i për mëneve likfitan. Kina po, na për filme, si kështu. E di njëri kur e hum lidhen me këtë botë dhe me botën tjede, nuk di qëka ban, a i për neve botë makineri, e likvidimit. Ne kemi njerëz në përbot që jep 2000 euro dhe thot veç cëllin dush ta vras, ka problem. Për 2000 euro. Dush edhe për 1000, ka dhe kujo thot, 1 milion. A me vras që ishtë dush. A me prap ka njerëz që miren me këtë punë, këtë po du me të regu. Se fit një ka ndodh, a me dhe kësoj, sot e kësoj dite kemi njerëz që vrasin pa kuptim. Të ndërë që vlazer edhe Hazreti Othmani vdes. Edhe të dhëmoni vdes, mirë po këtë qështje, kërë e kuptojnë sahabët, Aliu radiallahu anhu, Talha ibn Ubejdullah, Zubejr ibn al-Awam, kërë e mërvesht Muavija në Sham, kërë e mërvesht e tjetrin Homs, a i tjetrin Kufë e Basra, atë shumë demoralizohen, sa që, kërë ka shku Hasani, Huseini, i kanë tregu Aliu radiallahu anhu, që e kanë vrazet i Othmanit, ka vdekë, atëherë Hazreti Aliu nërvëzohet, njonit i bjen shuplak, e tjetër e në ka për gjokës i thot, po ju që ka kini bo? Po thot, në të ashtë me mbrojt, po Othmani nuk në le. A këtu e kam unë një histori, ja unë kujtova me tregu, ama ja, më kam e tregu, sa për informatë, se këtu ka marë pjesë edhe Muhammed ibn Ebu Bekër, Muhammed i djali Ebu Bekrit, radiallahu. Edhe i ka marë pjesë në fitne, kundër Othmanit, radiallahu. Ta është bona pak ma i drejtë, më stim shef me i qështje. Mirë po, duke ledzohu për këtë qështje, Bimbazi, Rahim e Allah,
kishtë thonë që i Muhammed ibn Ebu Bekri ka marrë pjesë, mirë po i ka qenë njeri, jo që s'ka qenë fetar, po s'ka të lexuar ose të shkruar më për atë që ka qenë ndonjë dietare o marrë me davete, ka qenë djalë mangup, djalë i ri mangup, eti. Sikur të ne, për shembull, e keni djalë i ri që o fetare, o musliman, e do babën, e do në me keni djalë tjetër që o mangup, eti, a me babën, e aj nanën, aj familje. Në këtë aspekt, ai po don me tregu Bimbazi, rahimullah, që Muhamedi, djali i Ebubekrit, dhe shumë djem ka pas, nuk ka qenë shumë mutedejin. Mirë po, kur hinë brenda, edhe ka për mejkre, a zëti Othmani. E që ka i thot e zëti Othmani, i thot, si beti e prek një mjekër që e ka respektu u babajat shumë. A në këtë aspekt ju e dili që Zëtë Othmani ka qenë njëriju më marelia në botë. Më marelia ka qenë Zëtë Othmani. A ti i ka ardhë mare me luftu e. A ti i ka ardhë mare me marrë shpatën, me organizu sahabët e këtë me luftu kundra muslimanve. Sa ato 10 vetë ka qenë fitnëgjit, të tjertë kanë mendu që vjen të bo mirë. To lidhët i punën me Sirit, është me njëherë e kuptan këtë. Në Siri, Allahu Ekber, a tjetër Allahu Ekber. E qëka bo? Kështë e ka të avam, kështë e ka të avam. Dhe më thonë, kjo është interesant se i ka thonë të e ke kap një mekër që i ka respektu e vetë edhe aj bjen mend pak edhe tërhiqet edhe asë gjanë nuk i banë asë dëthmanit asë gjanë nuk i thot tërhiqet edhe ik edhe ma nuk duka të ati pari. Vëq për një fjallë që i ka thonë Othmani radiallahu anhu. Dhe më thonë e vrasin e bjen shejt Othmani radiallahu anhu ka qenë me Ramazan. Kër ka ardhë iftari me boj iftarit, ata e kanë rrethu dhe si kan lën as ujë me pi. Edhe kër ka ardhë si firi, kjo në e se e kanë rrethu ata 3-4 ditë një jafë. Kjo punë shumë e gjatë, unë s'pëdu me hinë shumë fejlë se unë për vetë i mërzit në kërë e rrezikë. Këtë qështje po me jam një sikur që edhe ju nuk se prit një mirë, këtë qështje se unë kjo fitnja që shtëka. Fitnja, e ki pati, dy vlazni për një frigider, 10 vjetë s'foli. Fitnjo, një frigider, një televizijo. Që ti Samsung unë Toshiba. Tu di jatë, tu di Toshiba e hiqë. A i të marë, fitnja që këta, fitnja shumë e keqë. Fitnja e shkatron familjen, e shkatron mahadhen, e shkatron shtetin. Nuk dvejt a i musliman a qka i. Por a qka njerëzit në fitnjë duhet me qenë savërli punt që i përmendëm dje. Du më thonë se si duhet njeri ju i ptilan dhe sproven me te i kalum. Edhe kjo najlja gruje veti thot, saban mëngjes, thot hiqbes, den kojshi dikun, merë pak uj dhe pak u shqip, thot, jo thot se e kam pa ondër, për e mështam ka thonë, nëse agjeron, ki mu taku me mund gjernet, ama nëse jo, Allah alem bi muradi, e ka vazhdu Ramazanin. Hiq, ka hongë, si firë, e ka vazhdu Ramazanin, deri se pastaj, kër e kanë vra, kër e kanë likfidu, ose kanë vra, e përmejnë dhe unë e tërë. Një 50 herë shpata i gara, se cëllë i ka hinë jetin, një 20 vetë ka hinë, një unë i bjerë. Diri se i fundit, që i gara 9 herë. Edhe aje e vretë. Kjo është e historia që une shumë herë jam mundu ta në përgjamia ta, që vjegoj për se këmë po të rësishme. Që unë përveti, jam mërzit të qështje, kjo qështje shumë me madhe sa që di une me o thonë juve. Po, nuk o veç kjo, me qenë veç kjo, disi e këshim të i kalu, fitja nëmër 2, Khilafeti Aliut radiallahu anhu. Pasi që likvidojnë e vrasin dhe bjen shehit Othman ibn Affan radiallahu anhu, atëherë fitne gjitë ka pak ta që organizu fitnën, shkojnë të Aliut. I thonë, ti duesh me qenë khalife, a i nuk pranon, kategorikisht nuk pranon. Jo, thotë, unë nuk jam mehër, nuk mundëm me e bon këtë punë. Shkojnë të filoni, shkojnë të tjeri, shkojnë të prapë, shkojnë të Aliju. Asë kujtë se pranan, se atër ka pas disa regula. Po dhe ne du të mi pas regula, po shemë duke qenë filoni, ti ku ku zanë me pranu një obligim, kërse këtë dim që aja atje që anë mundët me bërë, nëse ne bajmë. A më shkëtu? Në të gjitha aspektët kështu atë, ne e dim po shemë që haqë i filoni mundët me bërë një punë edhe une e vartash.
edhe mas dit ditve të dështoj. E, valla, s'munda. Po pse morët, ne, dishme që s'munda është ti. Duhet me qenë, jo i menqër, jo asganë, kuaj, janë ato regullë. Edhe prapë Aliju si e kanë dhonë khilafetën dhe Aliju kërë ka po problemin që ka mundësi me ndohë dhe ndë muzmadhu fitna e ka pranu. Mirë po, kërë e ka pranu, e zëtë Aliju khilafetin, di grupe janë banë që kanë pasë mos marveshje ma Aliju radiallahu anë. Grupi i parë, El Ferikul Awel, ka qenë Aisha radiallahu anha, një, Talha ibn Ubejdullah, di, edhe Zubair ibn al-Awwam 3. Që janë një grupi parë që si janë pajtu me Aliju radhiallahu. Dhe grupi dit ka qenë Muavje ibn Ebi Sufjanin në Sham që së shpajtu me politikën Aliju radhiallahu. Qka si janë pajtu? Ku ka ndodhë fitnja problemi? Se Aliju radhiallahu anu kure ka po fesatin dhe fitnën e madhe që ka ndodhë ka thonë shive. Une nuk jam gati njëherë mi bon kësas dhe me marë hak dhe mi vra kretë këta njërzit që kanë marë në pjesën vrasin Othmanit, se shtohet fitnja. Grupi i parë, Aisha, ka qenë në Mekke, duke u këthi, kërë ka kuptu që e kanë vra karoshi dhe u ka këthi prapë Mekke. 4 muaj kanë dhejtë atje. Kanë qenë në disa gratë, për nga mështë në tjera. Aliju radiallahu anhu, prej Medinës, shpërngullet dhe shkon në Kufë dhe kryeqytet të khilafetit të Alijut rrëdhe dhe bon në Kufën. Pse shkon atje? Disa probleme ti shun. Disa probleme që kanë pas me ndodh, mu ka dhe ndezarbi ma shumë, probleme me pas ma ndodhja, ka shkon Kufë dhe aty është vendos me kryeqytet. Dhe Kufja ka qenë kryeqytet kona Alijut rrëdhe Allahu anhu. E përmendëm ma herët Kufën. Mirë po, Hazret e Aisha duke qenë në Mekke, organizohet me Talha ibn Ubejdullah dhe Zubair ibn al-Awwam edhe shkojnë edhe këta në Kufe. Edhe shifë një tash që ka ndodhë. E kje atje në altë, se në këmësit, Ma'rekatul Jamal, Beteja e Devës. Beteja e Devës ka ndodhë me datën 10 Gjumad el Ula 36 Hijri ose me tretin muajin e 11 në vitin 656 Miladi si pas kohës djelore. Kush ka luftu? Në vendin e quajtur Basra, a shifni Basra? Basra atje poshtë në kufin me Kuvajtin. Përfundimi thot Intisar Kawat Emirul Mu'minin kanë fitu, thot, forcët e Emirul Mu'minin Alijut radiallahu anhu, edhe në këtë luft ka vdek e kanë vra Talha ibn Ubejdullah edhe Zubair ibn al-Awwam. Edhe thot e kanë këthia se të ajshën në Medinë. Më thonë ajo fitnë e pomën e kjo fitnë. Ajo fitnë e kanë dohë, ama s'ka pas sahabe ka anë e fitnë gjive, kër e kanë vra Othmani radiallahu anhu. Oma këtu kje sahabe me sahabe luft. Pse ka ndodhë kjo luft? Se Hazreti Aisha ka dalë prej Mekke në organizu me shku me taku Aliju radhiallahu anhu dhe mi thonë Hazreti Alijes që shive, ne kemi dëshirë njëherë të marim hak, se nëse kalon kjo, pastaj, si zëllën ergjëra me pas, ka marrë me navrati kush. Jo, këtu kanë thonë jo. Ska me marrë hak. Njëherë, Hazreti Aisha ka thonë, kina mi regullu problemet, sa ta shumë të fort janë. Por atë qka ka dalë prej Medine Aliju? Sa ta në Medine, kanë qenë, janë reorganizu, edhe janë bëtë forë, e kësë ka dash me bëhë fitnë në Medine, me bëhë luft, musliman, musliman, është tërhek, ka dalë prej, edhe ka shkun Kufë. Mirë po atje, pasi që janë marë veshtë, Hazreti Alija me nanën e vetë këtë rast, Hazreti Alija me nanën e vetë, me Hazreti Aisha, nanën e musliman, kanë dërhifit në gjitë, kanë dërhifit në gjitë edhe kanë njës një luft vogël. E kanë njës një luft vogël pa e ditë Hazreti Alija. Në këtë rast Hazreti Alija nuk ka dhëndë një urdhër me bon luft. Hazreti Aisha. Sa që në atë luft që kanë dohë, i kam disa informata tjera unë këtu. Komandant ka qenë ka Aliju radiallahu anhu Ammar ibn Jasir. Kush është Ammar ibn Jasir? Mekke, kjo
familja Amari ibn Jasir, kër e kë pranojnë islamin, Ebu Gjehli, babën Amarit e vret, edhe nanën Amarit duke qenë shtatë zane e masakran. Para me dojë qëfar familje. Amari ibn Jasir, ka qenë i vogën në të komin, po është rritë, edhe ka qenë komandant. I diti El Eshter e Nekhai, i treti Abdullah ibn Abbas, djali Abbasit, radiallahu anë, Abdullah ibn Abbasit njët si komentator i math i Kur'anit. Edhe Muhammed ibn Ebi, se kam, mbjemi, tash mos të kapoj. Se mund në me thamë Muhammed ibn Ebi Bekar, mos saj, o tjetër. Nuk o, se kjo historija o probleme, si të kapoj si datën e mëse del atje, në vitin 2018, në 2016, nina. O problem kjo atje. Këtu kanë vdek shumë musliman në këtë luft ndërmet Aliut radiallahu anhu edhe ushtris Hazreti i Aishës kanë vdek shumë musliman, më thonë derin 10,000 musliman të di grupet kanë vdek edhe aste janë marë vesht sepse këtë luft e ka fitu Aliut radiallahu anhu. Mirë po, kër i kanë të regu që Talhën e kemi vra, atë edhe Aliu shumë ka nervozu. Shumë i ka prisht qefi. Sa e kanë i endë të marë ma atë gajle, kër ka orta kjetëri, ka kërku me hi, me pranurës e të Aliu, shpatën me gjak, edhe thot e kanë vra Zuberin. Para me dojë një njërë, shumë hiq kërkush, thot e kanë vra edhe lafdrohet, thot e kanë vra Zuberi ibn al-Awwam. A, dini ku shanë këtë di? Të di janë përgëzu me gjennet. Edhe Talha ibn Ubejdullah, edhe Zubejr ibn al-Awwam. Edhe i ka vranë njërë që s'ka lidhje me me. A, mundet me gjithë musliman, mundet me falë 500 dhe qatë në dit, ama me vranë Zubejrin, duhet shtash, ja shumë budal me qenë, ja shumë azgan me qenë, ose mësë me ditë hitë se që ka i të ba. Edhe Zëti Aliu thotë, pëse doj dvjen të unë, thotë, me ta dhonë shpatën e edhe gjakun e Zubejrit, kur e merë veshtë e Zëti Aliu anis me qajtë dhe shumë mërzitët. Edhe thotë, la'netullahi, Allahu e ishalla e largon nga la'neti nga mëshira atë njeri që e ka va, Zubejri ibn Awamin, radiallahu anhu. Abdullah ibn Zubejri, është prej Abadile. A i këni ndëgju, 4 vetë janë el-Abadile. Qëka dhe me thonë El Abadile fjallat, dhe me thonë emrin që e ka Abdullah edhe janë djemë të sahabeve. Por shembol e ki Abdullah ibn Abbasin, një, Abdullah ibn Zubejrin, di, Abdullah ibn Omer, 3, edhe Abdullah ibn Amr ibn As, 4. Qëtëre ka dhe thonë El Abadile. Në këtë rast, Zubejrin e kanë vrahat djali ti ka tjenë një ndër ulemat e shtuar të sekurë. Se e krinë Aliu radiallahu anhu këtë probleme, këthena se të ajshën në disa njërës në Medine, vjen lufta tjetër, fitnja tjetër. Në këtë fitnë ma shumë njërës kam dhek. Beteja i Sifinit, vendi Sifin gjindet lume e Ufrat, dy lume janë mëdhaj, pas Nilit në, ka vendet arabe, janë Tigri dhe Ufrati. Tigri kalon në mes të Bagdadit, dhe më thonë Ebu Gjafer el Mësuri kër e ka fillun dërtimin e Bagdadit ka fillun në mes në djante Tigri. Ndërse Ufrati kalon pak në Irak, pas të i del në Siri, del në Turqi. Ufrati. Dhe më thonë Ufrat kalon dhe qytetit Rikha. A qytetin Rikha ta që kanë krej qytet Isisi. Kri qyteti Isisit, për shembol, në Sirio, Rikka. A kri qyteti Isisit, në Irako, El Musil. Sa për informatu, në e di që i dini, po. Edhe këtë luft, beteja e Sifinit, ka ndodhë afër lumit e Ufrat në Siri. Thënë, ndërmet Aliut, radiallahu anhu, dhe ushtrisë e Muavijes, radiallahu anhu. Pse? Por shka këse Muavija, radiallahu anhu, njëse e ka posë mendimin, ka thonë nuk të bajt bea, nuk të pranoj si khalife, deri sa nuk marim hak, edhe nuk e vrasim të gjithë njerëzit
që kanë marë pjesë në likvidimin e ose vrasin Othmanit radiallahu anhu. Hazreti Aliu kategorikisht ka qenë i mendimit që nuk është koha se shtohet fitnja njëherë të forcojmë shtetin të e kje për obligim me më dhonë beja, me më pranu si halife, këtu kam pas mos më rrëveqë, dhe se janë organizu edhe në vitin 37 hijri ka ndodhë kjo luft dhe përfundimi kësaj luftë ka qenë me marveshje tahkim, do me thonë tahkimi thonë një gjikatë e kanë formu se si do të krinë këtë problem. Shumë komandanta ka pas, për ma interesanta 130.000 ushtarë kanë që i ka pas Aliu radiallahu anhu, 135.000 ushtarë i ka pas Muaviju radiallahu anhu. I në të folë për dy ushtri shumë laja. Kanë vdek 25.000 ushtarë të Aliu të radiallahu anhu, ndërsa kanë vdek 45.000 ushtarë të Muaviju të radiallahu anhu. Dheri sa në këtë rast atërë Amr ibn Asin, Muavija urnon, thot, mirë një musafët vëndojni në për kokat e shigjetave dhe ngrili lartë, që këtë pun të ndalë. Edhe kërë e kam pa ushtria, komandantët e Aliut, radi Allahu, nëse qëka është duke ndodhë, edhe kërë i kam pa musafët, në më thana e ka qenë një hile, një loj që e ka bon Ebu Musa Lashari, për me ndalë fitnë dhe gjakdenë. Por e me ndojë, 45.000 edhe 25.000, 70.000 muslimat. Që në atë kohë të këshin lishu, të këshin mërinë do shta në mes të Evropës. Mirë po, fitnë janë do njëherë është, el fitnë të shetë dumin el katëll. Fitnë janë do njëherë, ju ndërër, po shumitë se në rastëve ma i keqë se vrasja. E ke vratë, ka vratë, këri punë, ama fitnë me banë 100 vjetë, 200 vjetë, le fesate, le në problem. Shka që ti tregum, si ka ndodhë, ku ka ndodhë, mirë po, këto problem tjetër se janë marrë veshtë, mu këthi Aliu radiallahu anhu në Kufe, ndërsa mu këthi Muavija mushtrinë e vetë në Damaskë. Se vali Damaskit ka qenë. Edhe kanë bënë gjykimin, Amr ibn Asin nga njëna anë, Muavije ibn Ebu Musa el-Eshari nga anë tjetër. Ebu Musa el-Eshari ka qenë gjykatësi i ushtrisë Aliut radiallahu anhu, ndërsa Amr ibn Asin ka qenë gjykatës, ose ka marë pjesë në atë negociator, të themë. Të dijanë negociator, e kanë bënë i ma në marveshje. Edhe janë marveshë, mirë po kër janë marveshë ta, ka dalë grupi i tretë. E para herë një histori, quhen Khawarij. Këtu ka ndalë Khawarij. Edhe problemi më i madh pastaj lind me Khawarij. Këta kanë qenë 12.000 vetë. Edhe këto janë pajtu me Aliu radiallahu anhu që ajt ban marveshjen me Muavijen, po të vazhdojnë lufta. Dorsa Aliu e ka po të arsish me Muavijen me ndalë luft. Këto atëherë nuk e kanë pranu Aliun. Khawarij janë katastrofë. Avaric, me bo me umtek dhe onti e qafir, shtin lizez edhe më kutë zonë, me bismillah, me lhamdillah, dvrasin ata, qatë ideologi i kanë, s'kim qka vekë. Edhe në këtë rast, 12.000 vetë, e kanë refuzu Aliun radiallahu anhu. Këto janë, e kanë boni një marveshje, edhe janë organizu një qitetin Nehrevan, ose në vendin e qytetit Nehrevan. Pastaj këta si grupe ndonë në 20 grupe tjera, edhe këta në organizu me i vrat tre vetë, Muavijen, Aliun dhe Amr ibn Asin. Mirë po, s'kan pas mundësi me e vrat Muavijen, s'kan pas mundësi me e vrat Amr ibn Asin, ndërse e vrasin Aliun radiallahu anhu. Njeriun që e dërgojnë me e vrat Aliun radiallahu anhu, e ka pas emrin Abdurrahman ibn Murgjim. Ebu Lu'lu el-Mëgjusi e ka vra Omerin, radiallahu anhu, ndërsa Abdurrahman ibn Mulgjim e ka likfidu, ose e ka vra Aliun, radiallahu anhu, aj në gjami, edhe në gjami, duke fa namazin, ka hi aj, edhe e ka vra edhe, atë duke mendu që
ose duke bërë në një punë të madhe. Të ndërë që vëzër, këto janë ata fitnet e mdoja që kanë nevojë shumë studion, shumë skjarohen, mirë po, ne si shqiptar, kemi dobi për këtire kur ka fitne, edhe du të shofim se si janë marrë e sahabët. Edhe pse, pasi që janë vrahë 70,000 vetë, atëre kanë bërë në marrë veshë. Por e mendoj, Hazreti Aliu ka bërë luft me Aishën radiallaha në hase sahabët që i përmendojë. Dhe thonë, fitnja kur ndodhë, nuk të vetë kush sa jemi edhe qka jemi. Po si ta bëjmë fitnën, ta zbusim problemin. Ama nëse donë fitnën me zbut, ti dush me pak mu tërhek. Dush me lishu pëngë, dush me bo ma i mirë, dush me bo ma i butë, dush me bo ma sa përli. Se në që fse ti shumë asganë, edhe aj shumë asganë, atër, nëse ti mendonë që veç ti e ki tamam, a i tjetër se ka tamam, fitnja ka mundë si zgjerohet e jo të shuhet. Kjo ishte ajo që se i përket fitness dhe fesadeve dhe iptilave dhe sprova që i ka pas musliman dhe kanë vazhdu këta sprova. Kanë vazhdojnë dhe do të vazhdojnë deri në ditën e gjykimit. Musliman nuk mundën me tjenë rahat. Që tash kemi sprova me jahudit, kemi sprova me ata, me këtë mirë, po kemi sprova edhe ndërmet vetë. Jo, a pak sprova kemi ne ndërmet vetë i këtu në Makedonia. Hiç pa dalë jashtë. Do me thonë gjemate, sa të dush grupe, sa të dush parti politike, sa të dush, si cili mendon që e ka ta ma. Unë e këtu, si disa bona? Do me thonë edhe 15 minuta kam kohë. Prej grupeve që aka ideologike në islam janë shumë, po në dashta vetëm për shijat, diçka se tash, a janë në islam, a janë në islam, ta s'kan lidhe me islam, po tash i kun përmenë tu. Po, qka po du me të regu? Duke lezu një dit, arita dhe i kam fotografua ta që mos të më humbin, pse thot shijat, duke pas parasi që Aliu radiallahu anhu i ka pas 12 djem, ose 10 djem, që do t'i përmendi vetëm djemë të Aliut, se kjo shumë që është interesant dhe serioze, edhe kam tjeftë të mbajnë një mend. Thot djemë të Aliut janë Hasani, Huseni, El Muhsini, Abasi 4, Hilali 5, Abdullahi 6, Gjafer 7, Othmani 8, Ubejdullah 9, Ebu Bekri 10, edhe Umeri 11. 11 djemë i ka pas Aliu radiallahu anhu. Muhammed ibn Hanif janë një djallë mirë, po këtu se kam. Mundet me pasë edhe ma shumë. Pse thot shijat, kur njëherë si përmendin këta tjertë, për posë Husejnit? A, është e vërtet kjo, së e vërtet? Shijat a kanë ndoni lidhje me Hasanin. Ska në ku një falë lidhje me Hasanin. Vëq me Husejnin. Po, këto djemë tjerë, sa të lafdronë, thot, ne dumë familjen e Ehlul Bejt, familjen e pejgamberit islam, edhe qka ka pastaj Aliu me Fatimën. Po Aliu me Fatimën kanë pas ma shumë djemë. Ose Aliu radiallahu anhu ka pas edhe gra tjera, ka pas djemë të e do familjen Aliut. Dush mi dash kretë njësoj. Jo, pse? Kure kanë shliru persit muslimant, ka qenë një vajsa ati mbretit me emnin Shehernas. A i mbreti i persisë e ka pas emrin Jezdegjir. A i ka pas një vajzë me emrin Shehernaz. Edhe atë Shehernazin, si robresh, e ka martua Huseini, radiallahu anhu. A ma interesant që ka, kret këta imamat e shijave që vinë meren, kret janë nesli, janë familje e Huseinit me këtë Shehernazin. Edhe pse persiant edhe shijat e Persis e ngrisi shumë Husejnin, e dini pse, se e ka pas grujen persianin. Edhe kjo Shehernaz ka qenë persianin. Edhe krejt akidja e shijave rënjësisht lidhet me Persin, e nuk lidhet me Arab. Së ka edhe Arab shia. Vidë tash ki problemi që ndodhi Irani me Saudin, e ndëgjohet deklarat një shia
prej hoxalarëve shqive të mdojt Beirutit, Libanit, që o kundra Hizbullahit dhe e lavdrej shumë Saudit. Edhe tha, ne krejt shijat Arab, jemi loj edhe ushtar të Vilajetul Faqih, që e kam pasë atë imamet, e pasë të Homeini, tash ki El Khamenei, Khamenei i Murshidi, i kryesori i Iranit. Dhe me thonë, për atë qka këtë unë Huseinin? Se Huseini e ka pasë një gruaj me emnin Shehernaz dhe ka qenë Persiane. Edhe krejt të pastaj fëmijët e tyre vinë nga ata 12 imamet, vinë nga kjo Shehernazi dhe Huseini radiallahu anhu. Që këto imamet i kam përmend, po në kemi folë për shijet, nuk o qëllimit të shijet, po pastaj fit një tjetër në aspektin aka ideologjik, shumë grupacione, Khawarij, Mu'tezile, Gjehemije, se cëllë i thot ne emi Hlusuneti, ne emi Hlusuneti, ne emi Hlusuneti, a këta bëjsh që sabë rojnë si ishë nuk kanë lidhe me Hlusuneti. Që mund është me thonë, unës jam e Hlusuneti, se më që ty po thuj Hlusuneti, thunë Hlusuneti, ama ty e ki gapim e kam mirë. Nuk o vëqë me thonë Hlusuneti dhe Gjemati, po a kije diçka mbrenda asaj, në qka thires të Hlusuneti dhe Gjemati. Unë po duhem të përmend shkollat juridike në historinë islame, që edhe kjo i ptilon vetveta, në kjo fitne. Ti a mundesh më marrë vesh me Shafin? Ajo Shafi ti Hanefi, ai tjetri i thotë, "A unë e kam tamam se unë jam Maliki." Ai tjetri vjen thotë, "As një orë si ke tamam, unë jam Hanbeli." Shkollat juridike Hanefitu i kam përmend e para on shkolla Hanefite, e dita Malikite, e treta Shafiite, e katërta Hanbelite. Mirë po, janë disa tjera. Në këto i dim, e pesta që përdoret në bot, është shkolla juridike Vahirite. Ka djetarë që marrin shumë nga Vahiritët, pastaj e kemi shkollën tjetër Ibadite. Pse e kam përmend këtë? Pse onë një shtetë në vete, që onë nga dishullë në Arabi, këko e minin Oman. Oman, kryeqytet i Omanit e Maskat. Ato janë Ibadi. Këtë shteti 2 milion e gjithë ose 3 milion njerës, ata janë Ibadi. Por atë qka ke kam përmenjë që ta dini. Do më dhe krejta i vend nuk ka ndë një me dhebë tjetër, veç me dhebën Ibadi edhe Gjaferitët. Gjaferitët janë me dhebë zyrtari Iranit. Nuk me thonë Irani nuk e ka asë Hanefizmin, asë Shafizmin, por e ka me dhebën e vetë Gjaferi edhe me dhebi Zejdi. Me dhebi Zejdi deri para 2-3 viteve e kam pas Huthijinët në Jemen. Që e kam përmendu? E kam përmendu që unë kam bëra këta di këtë, që është për dhe ju të dini. Dhe Zejditët janë me dhebi që janë shumë afer Ehlusunetit dhe Gjematit, se këta Zejditët janë grupi shijave. Mirë po këta nuk e bëjnë lanet e Bubekrin, nuk e bëjnë lanet Omerin dhe as Othmanit. Shumë më afër janë Ehlusunetit se sa shijave. Edhe qka intervënoj Irani, qka Huthijin të prej me dhejbit Zejdi, i boni Gjaferi. Edhe qka ndohë tash një men? Edhe njëri të ne thonë kur të jibi skijave ka e prapa. Ato me ndohë që këtë jemenin kanë me marë. E morën a bon mendimën e Ali Abdullah Salihut, a i ish kretari, që e shkarkun me krye ngritje një men, mirë po aj, ta që ka këthi kundra Saudisa, Saudia e ka mbajt atë njeri, edhe e shoroj në Riyadh, mirë po njeri ju, kur ofit në gji, edhe kur mendon që e veçaj, edhe s'ka të rrush, atër, është jemeni në gjendje që është sot, mirë po, alhamdulillah, edhe pak kam bejt që du të qlirojnë, janë afru rrëth kryqitit e Sanaa për të qliru. Janë disa shkolla dhe me dhebe të haruar apo të zhdukëra. Unë i kam përmend, tash i kam gjetë si pas viteve që ata që i kanë bënë këta me dhebe, dhe pse Abdullah ibn Mes'udi, për shembull, Abdullah ibn Mes'udi i pari, ka vdekë në vitin 32 hijri. Edhe kje ka pas me dhebin e vetë. Pastaj me dhebe Aishës radiallahu anha, sepse mbi 1500 hadithe i transmiton. Qka ka të boje, për shembull, për lirit e gruas, për punë të lidhe me gratë, kretë këta hadithit transmiton e zeti Aishë. Me dhebi tjetëro, Abdullah ibn Amr, Abdullah ibn Omeri, Abdullah djali a zeti Omerit, i katër tja, me dhebi Omer ibn Abdulaziz,
i 5 ja Mujahid ibn Jabr, i 6 ja Sharh Amir ibn Sharahil, i 6 Amir, pastaj Ata ibn Ebi Rabah, pastaj Suleiman ibn Mehran. Kjo e njëri që ka transmitu hadithe. Në hadith kur të lezoj, thot Kale A'mesh, Kale A'mesh, A'mesh i on Suleiman ibn Mehrani. Pastaj e ke Ebu Hanifën, vitën 150 Hijri ka vdek. Pastaj e ke Sufjan e Thori, Rahimullah, ka qenë prej dietarët dhe dhe ka pos me dhejbën e vetë. Pastaj e ke El Imam Lejth ibn Sa'd. Pastaj e ke Imamin Malik ibn Enes. Para më dhe, Malik ibn Enes i ka jetu në Medine, anë Medine me dhejbi Hambeli. Me dhejbi Maliki o, atje Maroko, e Libije, Tunise. A i ka qenë i Medines. Ahmed ibn Hambeli, për shemëm, ka jetu dikun tjetër, a Saudi e ka atë me dhejbë. Ebu Hanifja, për shemëm, ka jetu në Irak, ose Persian ka qenë, amë me dhejbi ti on vendet që s'kan lidhe me Persinë dhe me Irak. Edhe me dhejbe tjera. Pastaj Sufjan ibn Ujejne, me dhejbi Shafi'i si pas datës e vdekës, si kam përment, Ishak ibn Ibrahim Rahuja, me dhejbi Ahmed ibn Hanbelit, me dhejbi Imam Ebu Davud e Dhahiri, Muhammed ibn Gjerir e Taberi, edhe në fund Abdurrahman el-Auzai. Mirë po, këta janë shkëni, ose janë zhdu, kur ka dalë në forcë, për shembol, me dhejbe e Buhanifës. Si ka dalë, për shembol, me dhejbe e Buhanifës, me qenë 700 milion njerës? Në kone e Ebu Gjafer el Mansurit, në kone shtetit Abbasi, Ebu Gjafer el Mansurit ka jetu në kone bashkë me e Buhanifës. Edhe i ka thonë e Buhanifës, une e kam vendosë, ti më u bo, nuk e dita Shqip, Kadil Kudat, prokuror publik si vjen, po i vjen kryetari i gjykatës supreme. A, më në fatë mirë? Vërhovnë Sudia. Vërhovnë Sudia, po. Kadil Kudat, më thonë, kryetari i gjykatës, ose i kret gjykatave, tash, nuk di shqip dhe për këthej. Mirë po e po Anifja, nuk e ka pranun këtë post. E kush e pranun këtë post? Kalebi e po Anifës, Ebu Jusuf. Se tre talebe matë shqyuar i ka pas Ebu Hanife. Ebu Jusufin, Muhammed ibn Hasan e Shejbani edhe Zuferit. Ebu Jusufin pastaj ka kontribucjët të gjitha meselet sqarohen si pas fetfalet e Ebu Hanifës. Edhe sa ka zgjat shteti Abasi, po shembul 100 vjetë ka zgjat shteti Abasi, si pas me dhejbet Hanefi i kanë sqaru qështët dhe problemet, edhe në për gjikatat e shtetit Abasi, ka qenë me dhejbi zirtar, me dhejbi e Buhanifës. Dhe më thonë, kjo ka kontribut që me dhejbi e Buhanifës të shpërndahet ma shumë. Të ndeshëm vëzër, ishallë Allahu dhe lëshan nuk në ban pjesë të fitneve asë njëherë. Ishallë Allahu dhe lëshan në ibtilat që do të nëndodhin, në ban të muq me sabër dhe me durim ti largojnë. Ishallë Allahu në uzan dhe të gjithëm se bashku në gjenet në qanë.